Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime, jeta ime, shumë urime për ty. O, zemra ime, shumë faleminderit. Po prit, prit. Vetëm kaq që më ke bërë ti mua? Qa thu ti ma ka menua zgani jot për ty, se më janë ngu gjithë jetën që shoqët e mia kanë makinë, unë s'kam. Ja, çfarë kam këtu për ty? Më ke blerë makinë? Ha? Jo, një sekund, një sekund. Ua, sa e bukur! Një moment, një moment. Prit, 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 do ta çoj direkt gocave te grupi. Jo, po, O, zoti shiko, mas, shiko. Do vetem nesër atje te puna, edhe do të xhiroj gomat edhe ta shohin ato se Shiko. kush e ka makinën më të mirë. Okej, po nesër nuk e marrim dot. Nesër se marrim dot. Si s'e marrim dot nesër? Se marrim dot nesër se do ta kthej se e kam marrë me qera tek Drive and Go. Qa thuore? Po. Je interesit E mora vetëm për një ditë. Merri prap ata të Drive and Go në telefon edhe thuaju që do ta marr për një vit. Jo, po prit, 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 një sekund. Nuk më intereson, mos u justifiko. Vetë doje. Hajde ik tani. Pse do të bëj kot si një shumë si në zora punë vetës?